Ne gëzimi pa përshkrushme dhe një ndesh shumë i madhë. Me pritja dashnin, supportit, gjithat, kështë që jom shumë emocionume dhe me nëzi po pras për nesër. O, të super knaj. Kërësi. Kërësi që të dhe për nesër. Thanks for watching our YouTube channel. Follow today's top stories and breaking news by downloading the NBC News app.